Atëherë, dje më i tha Nila fuqisë që të thoja që ka vdekur Nila. Ishte në rrezik. Fola unë vdiq Nila dhe e lanë gjallë. Besoj se kjo ka qenë strategji e fuqisë me Nilën. Shpresoj të jetë mirë, se ata s'pyesin. Atëherë është bërë alarmante se keni futur nëpër spitale. Mirë që i shtypni, siç deshët shtypët Alketën, po me durim pra bashkëpunoni. Ne themi që po ne jemi viktima, ku t'i gjejmë shpresat ne. Nëse mjeku vazhdon me hajdutin e kriminelin, ka shpresë për neve viktimat. Po unë vajzë jam e drejtë. Kam 4 vjet që s'marr kartat e mia. 2 vjet, se e kisha, ma hoqi Aple, hajduti. Kam 2 vjet që s'marr, s'kam bukë në shtëpi moj vajzë. Bukë, ha, po problemi është që s'kam rrogë. Mezi sajohem. Ok, isha pozicion keq. Po, kam siklet. Më godet kokën, duri, me Aple. Një miliard herë, moj vajzë. A u shqetëso mjeku? Që ai Aple dhe duri dhe leta janë kriminal shumë? A i mori në spital? Po shqetësohu për këtë. A mund të bëhem unë hajdut, moj vajzë? Ndërkohë që më shohin 24 orë non stop duri Aple leta dhe po më shqyen shpirtin. Po ça do vjellur moj vajzë, shtëpia ime ke gjithë kamera. 1 miliard video të kesh. Ça do vjellur moj vajzë? Tani në këtë moshë do vjellur. Faktikisht, e po të ngelem pa bukë dhe do vjellun kujton ti. Keni shumë dëshirë të vrisni Alketën. Dhe shumë pasanik. Ky është problemi. Prandaj flas në këtë gjuhë. Dhe e di shumë mirë që hajdutët nuk janë viktimat. E di shumë mirë që duri Aple Leta janë hajdutët të tmerrshëm. E di shumë mirë që më vrasin çdo natë, mua dhe shumë pasanik të tjerë. Po mashallah se merreni me ata. Kur s'dini të merreni me ata, se janë i quani fuqi, ndërkohë që janë kriminal, që përdorin aparaturat e fuqive. Po, përdorin, është e vërtetë, ke të drejtë. Ndoshta s'merresh dot me ata. Po mos hap plagë mbi plagë. Mirë që s'më mbron dot, se unë jam viktima. Po mos mbyt viktimën. Po gjithë ditën moj vajzë, non stop me strategji idiote për të futur në spital çmenduri Alketën. Po ma hiqni trurin. Non stop. Po truri Letës, truri Aples, truri Durit këtë punë bën. Natë e ditë, natë e ditë, vrit bjer, çon spital çmendurie, vrit bjer, çon spital çmendurie. Tani bën mua, e din gjithë bota, jo vetëm juve. Po jemi të lodhur duke na marrë orë minut. Po ankohen pra, ankohen pronarët. Merren orë minut nëpër spitale. I godet pak uh, duri, gjoja pak. Ai kishte gjithë atë shpejtësi tek unë. Ndoshta të tjerët më pak i godet. Edhe çeka i smur me dorë. Dhe çon spital. Emi e di unë. Prandaj, mos hidhni plagë mbi plagë.